Universiteti Shtetërori i Tetovës dhe kompania me renome ndërkombëtare Ekolokën nënshkruan marrëveshje bashkëpunimi të ndërsjellë, e cila marrëveshje parashikon koordinim të plot të institucioneve drejt zhvillimit dhe ofrimit të shërbimeve specifike arsimore për tregun lokal për programet e arsimit të lartë që do të përgjigjen nevojave të punëdhënësve vendor dhe ndërkombëtar dhe do të jenë në përputhje me trendet bashkohore të tregut të punës. Marrëveshja e sotme në të ardhmen do të mundësoj që palët nënshkruese do të bashkunojnë në fushën e biznesit, arsimit, kulturës, sportit dhe fushave të tjera me interes publik. Bashkunimi në fushën e kuadrave profesionale, me një theks të veçantë në fushën e programeve teknike dhe inxhinerike, konsiston në ata që UŠT-ja dhe Ekologu do të hartojnë programe specifike për arsimimin profesional në përputhje me nevoje dhe standartet e kompanisë dhe tregut ku ajo vepron. Bashkëpunimi ndër institucional konsiston në rritjen e kapaciteteve për akademinë e sportit, arsimit dhe trajnimin sportiv të gjeneratave të reja, me një theks të veçantë në disiplinën e futbollit. Universiteti Shtetërori i Tetovës drejt për drejt ose nëpërmjet Fakultetit të Kulturës Fizike do t'i ofrojë burimet e veta të duhura, programet dhe kurrikulat, infrastrukturën, kuadrin profesional dhe laboratorët kërkimor shkencor. Gjithashtu, klubi futbolistik Shkëndija do të marrë pjesë në rritjen e burimeve aktuale dhe në veçanti do të krijoj mundësi për të projektuar studim të rastit për punën praktik të studentëve tanë. Njëra nga pikat e bashkëpunimit do të jetë edhe zhvillimi i akademisë sportive, ku me ofrim të resurseve të përbashkëta për shfrytëzim optimal do të arrihet një model akademie i llojit të vet model në rajon. Nga perspektiva e ekologut, është sërish një demonstrimi për kushtimit të kompanisë dhe përpjekjeve për t'i dhënë sa më shumë shoqërisë dhe për promovimin e zhvillimit ekonomik. Universiteti i Tetovës ka një të kaluar të lavdishme. Ai lindi e urit në rrethana shumë të vështira dhe sot ka arritur nivel konkurimi me universitetet tjera të rajonit, po edhe magjar. Unë gëzohem për këtë sepse që nga hapat e parë të këti tempullit të diturisë kam patur fatin që sa të pak të jap një kontributin tim. Grupacioni Ekolog, që me kompanijit e ti vepron në për shumë vendet të botës, ka hapësira të gjëra bashkëpunimi me programet e universitare. Në këtë kuadër, do të ishte një mundësi e mirë për studentët e Universitetit të Tetovës të përfshihen në shumë projekte të reja të përbashkëta si ai për studime master. Do të ishte një mundësi e shkëlqyer të ndërtojmë një partneritet në fushën e inxhinierisë me këtë universitet, duke dizajnuar programe specifike për edukim profesional si pas nevojave dhe standardeve të grupacionit tonë. Jam i sigurt që do të jetë e dobishme dhe me interes si për kompaninë tonë, ashtu edhe për kuadrat e reja që do të dalin nga këto projekte, por edhe për rajonin tonë në përgjithësi. Vullneti i rinisë dhe studentëve tanë, dëshira e tyre për edukim dhe përparim na bën të fortë dhe të qëndrushëm në realizimin e projekteve tona. Memorandumi u nënshkrua nga zoti Lazim Destani dhe rektori Vullnet Ameti gjatë një ceremonie nënshkrimi në hapësirat e Universitetit Shtetëror të Tetovës, duke materializuar një iniciativë të shkëlqyer të përbashkët midis biznesit dhe institucioneve të shkollimit të lartë.